Ish drejtoresha e autoritetit rrugor shqiptar Sonila Qato është paraqitur në SPAK TTH-n, ku është pyetur në cilësinë e personit që ka djeni, sa i takon hetimeve për tenderin e rrugës Kardhiq-Delvin. Ka qenë kontrolli i lartë i shtetit, institucioni që dorëzoi një padi në prokurorinë e posaçme duke akuzuar ish drejtoreshën për shkelje të barazisë në tendera. Pasi përfundoi marrjen në pyetje, Qato theksoi se është pyetur si person që ka djeni, duke përmendur edhe një herë faktin që dorëheqjen nga RSH e bëri pikërisht për t'i dhënë mundësi SPAK që të kryejë hetime. Procedura e kalzimit është procedura e vetëm. Dhe ju pyetën çfarë sigurie, se në çfarë personi i cili ka lënë për ekonomik. Unë mendoj që edhe shkaku i dorëheqjes në 2019 ka qenë pikërisht dhënia e mundësisë prokurorisë për të dhënë drejtësi dhe për të nxjerrë të vërtetën e fakteve. Kontrolli i lartë i shtetit kallëzoi në prokurori në vitin 2020 ish drejtoreshën për abuzim 5 milion euro me tenderin e rrugës Kardhiq-Delvin. Sipas auditimit të KLSH, Qato ka skualifikuar 5 oferta të më të ulta me pretendimin se nuk përmbushin kriteret teknike, duke shpallur fituese ofertën më të lartë, përkatësisht atë të një kompanie italiane, pas të cilës qëndronte një kompani shqiptare. KLSH thot më tej se përjashtimi për 4 kompani ka qenë i drejtë, pasi nuk përmbushnin kriteret, ndërsa oferta më e ulët është skualifikuar në kundërshtim me ligjin. Dëmi sipas KLSH vlerësohet plot 5 milion euro, duke përfshirë tatimin mbi vlerën e shtuar. Kujtojmë se më herët Sonila Qato ka mbajtur dhe postin e ministres së shtetit për sipërmarrjen.